premte, nuk e di pse, por gjithmonë kur është e premte, un jam super i lumtur, kemi fundjavën para dhe un shpresoj shumë që kjo ditë e premte, kjo nisje fundjave të ketë qenë sa më e mirë për ju, me sa më pak stres dhe si gjithmonë me energji pozitive. Temperaturat vazhdojnë të jenë ende të larta dhe sigurisht njerëzit kanë planifikuar që fundjavën disa do ta kalojnë në plazh, disa të tjerë do ta kalojnë në mal. Nuk e di ti Ardi çfarë planesh ke për fundjavën? Do ta kalojnë në shtëpi. Në shtëpi, nuk është se pas ke menduar ndonjë gjë. Si çdo ditë në Friends Zone sigurisht do të kemi të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar, do të shohim se çfarë kanë bërë VIP-at tan përgjatë orëve të fundit dhe më besoni ka patur vërtet shumë zhvillime. Do të kemi sigurisht muzikë të mirë, ndërkohë do të flasim edhe për festivalin e filmit në Venecia. Ku ka patur emra nga më të njohur të Hollywood, që kanë parakaluar në tapetin e kuq dhe ka patur disa prej tyre që sigurisht janë cilësuar si veshjet më të bukura që do t'i komentojmë këtu në studio. Ndërkohë, në minutat e fundit të programit do të fokusohemi pak edhe tek disa kuriozitete me të vërtetë shumë interesante. Nuk keni për ta besuar, por disa njerëz në Japoni paguajnë edhe lek për të marrë pjesë në disa kurse që i bën ata të qajnë. Megjithatë, muzika e mirë gjithmonë na shoqëron dhe nisim me shumë ritëm dhe shumë energji. Materiali më i fundit muzikor nga Blackpink dhe Selena Gomez, kjo është Ice Cream. Me që nësë është në zetë akoma. Ice Cream. Do të qka kulore. Sigurisht, temperaturat që përmëndë dhe ti vazhdojnë të jenë ende shumë të larta, kënga shumë energjike dhe në fakt K-pop është përhapur shumë në të gjithë botën dhe po ka shumë sukses dhe kjo ishte një nga grupet që po pëlqehet shumë kohë të fundit dhe vlerësohen edhe me çmime të ndryshme, madje tani më janë bërë pjesë edhe të listave prestigjioze të muzikës të Billboard, kështu që janë përqafuar nga të gjithë fansat në të gjithë botën dhe ne her pas herë na i kanë kërkuar në faqen tonë të Instagramit që ti lançojmë dhe kjo ishte le të themi kështu si një plotësim dëshire. Tani do ndalemi tek këtë rrjet më të fundit nga showbizi shqiptar sa ditë me zgjuar. Sa qef. Dhe do ta nisi faktikisht me një video të publikuar vetëm mbrëmjen e djeshme nga Ardian Bujupi, është padyshim nga këngëtarët më të pëlqyer në industrinë e muzikës shqiptare dhe gjithmonë le të themi kështu këngët e tij bëhen superhite. Por kohën e lirë me sa duket Ardiani vendos ta shpenzoj duke luajtur futboll. Por mbrëmjen e kaluar me sa duket në Calcetto me çunat nuk është se pas ka patur shumë fat sepse me sa duket i shkreti është vrarë. Do ketë mbrëmuar e dashura. Ka lënë të dashurën për të vajtur në Calcetto me çunat, ka thënë ajo, po ti çdo me çunat dhe ja i shkretik është rrëzuar dhe është vrarë. Ne kupton se të ndjekim këto gjëra ndonjëherë. Nuk e kuptoj se çfarë mendje keni ju vajzat ndonjëherë. Ja thot, nuk i ka thënë të dashurës dhe është vrarë më një herë. Nuk e di domethënë. Gjithsesi, nuk besoj se duhet jetë ky shkaku i vërtet, por thjesht ndonjë ndërhyrje e paqëllimshme por e dëmshme. Ndërkohë, nga ana tjetër, një emër i showbizit shqiptar i cili është tani më në Hollywood është edhe Blerim Destani, i cili ka publikuar në profilin e tij në Instagram një foto teksa ndan me të gjithë fansat eksperiencën me një nga aktorët më të njohur të Hollywood, Robert De Niro apo Jordi. Në fakt është një postim që e ka bërë dhe ku i ka dedikuar dhe disa fjalë një prej aktorëve më të mëdhenj të gjitha kohërave të Hollywood, Robert De Niro. Ishte një kënaqësi dhe nder që ne punuam bashkë për sa i përket këtij produksioni kinematografik dhe presë edhe herë të tjera ndoshta mund kemi fatin për të ripunuar së bashku. Është diçka me të vërtetë jashtëzakonshme që një aktor shqiptar si Blerim Destani që i ka ngritur në fakt shkallët e karrierës së tij një nga një ka arritur në këto nivele kaq të larta sa të bashkëpunojë dhe të punojë me një prej emrave më të njohur të Hollywood. Është shkollë më vete apo jo? Të punosh me Robert De Niro është shkollë më vete, sigurisht do t'i vlej shumë Blerim Destanit në karrierën e tij. Hapat që ka nisur kanë qenë të sigurta dhe deri më tani suksesi po vjen pas suksesit, dhe pse jo të shohim filma që e denominohen për Oscar, ja uroj më ardhi. Shpresojmë shumë, ndoshta vetë ta fitojmë. Dhe Kosova e ka bërë një hyrje në Oscars, pse jo të kemi çdo vit nga një emër shqiptar në këtë natë prestigjioze të ndarjes së çmimeve të më të rëndësishme të filmit. Ndërkohë tani do të flasim për Loredanën, një nga reperet më të komentuara dhe të dashura të publikut, e cila her pas here bën lëvizje të ndryshme në rrjetet sociale për të përcjellë mesazhe apo kode që ajo dëshiron. Çfarë bëri dje Loredana? Unë po kërkoja në fakt në Instagram profilin e saj për të parë ndonjë lajm të ri për ta sjellë këtu për publikun, por ajo çfarë gjeta ishte profili i saj i mbyllur. Ajo ka vendosur që të mbyll Instagramin, nuk dihet arsyeja duke qenë se ka edhe shumë followers, duke qenë se ishte edhe shumë aktive. Ka fshirë të gjithë postimet apo e kanë mbyllur totalisht? Fare llogarinë e saj, nëse ti kërkon emrin në Loredanës, thjesht nuk të del më, të dalin vetëm fan pages. Nuk e dim nëse kjo është një mënyrë e këngëtares për të tërhequr vëmendjen e
medjave, sepse ndoshta do të publikojnë ndonjë këngë ose ka ndonjë projekt që do ta lançojë tani afër, por e kemi parë edhe nga artistët tjerë her pas here, jo me mbylljen e llogarisë së Instagramit, por siç e përmendet e ti me fshirjen e postimeve, siç bëri Dafina Zëqiri përpara pak kohësh, që do të publikonte këngën e saj të re, po nuk e dim se çfarë i thot mendja këtë periudhë Loredanës. Ose shiko, ndoshta ka dëshirë të bëjë edhe një pauzë, sepse këto rrjetet sociale bën edhe pak ngarkesë dhe mbështetje her pas here. Megjithatë, meqense jemi duke folur për emra të njohur të muzikës shqiptare, do të ndalemi tek Butrin Timeri. E kemi komentuar me të vërtet shumë këtu në Friend Zone edhe disa ditë më parë, sepse pritet që ditën e diel të sjell materialin e tij më të ri muzikor në bashkëpunim me Nora Istrefin. Por artisti gjendet në Paris dhe ka publikuar në Insta Story-n e tij pikërisht këtë video. Por fansat si gjithmonë janë tepër të vëmendshëm dhe kanë vënë re një hije vajze. Menjëherë ngrihet pyetja: kush është vajza misterioze që po shoqëron Butrin Timeri në këto momente në Paris? Ndoshta artisti është për punë, është për qef, pak rëndësi ka kjo, por të gjithë pyesin veten kush është vajza që po shoqëron Butrin Timerin në këtë, e themi kështu, udhëtim të tij. Mund të jetë një modele siç edhe ti për klipin e ardhshëm, po Butrin ti na ka treguar se her pas here dëshiron të krijojë këto lojra nëpër rrjetet sociale me vajza të ndryshme ku her publikon foto, her nuk publikon, her i ndjek në Instagram, her nuk i ndjek. Tani është duke u përgatitur për të publikuar këngën të dielën, kështu që mund të jetë edhe një formë marketingu, ose thjesht është me pushime me partnerin e tij të re dhe nuk dojnë të publikoj emrin. E më mirë gjithë këtë çun tani i lejohet që të mbaj pak shumë mister. Simpatik është, kështu që. Po tha, jo. Të rinj jam tha, po si bën ata tha kush do i bëj. Megjithatë, do të ndalemi për të folur për familjen Lipa. Duka qen Lipa në Instagramin e tij ka publikuar disa foto teksa duket se bashkë me familjen e tij kanë qenë duke pushuar në Shqipëri, kryesisht në Sarandë dhe në Parkun Nacional të Butrintit. Kanë publikuar pikërisht këtë foto, Dua Lipa nuk ishte prezente, normalisht është një nga artistet më të zëna në këtë periudhë, sidomos edhe pas publikimit të albumit të saj Future Nostalgia, por me sa duket, Duka Gjini dhe familja e tij kanë kaluar me të vërtet shumë mirë, ajsa ka vendosur që të ndajnë edhe disa foto tepër interesante, ku duket që po ja kalojnë me të vërtet shumë mirë në këto pushime pak të shtyra tani në shtator. Të gjithë kanë dashur që të ishte dhe Dua ndërkohë ndodhet në Los Angeles me partnerin e saj Anwar Hadid. Tani bashketojnë, po e kemi diskutuar edhe herë tjetër këtu në studio, po punon për materialet e reja muzikore. Kjo është një nga periudhat e saj më të ngarkuara. Albumi i saj remixi është shumë i suksesshëm aktualisht, kështu që gjithkohës duam gjëra të reja nga Dua. Pra duam gjëra të reja. Dua të dua. Ndërkohë tani do të ndalemi tek një moderator që ju e keni shumë qejf, pikërisht Roza Lati, e cila nuk është lajm i ri që Roza gjithmonë sjell gjëra të ndryshme në Instagram që komentohen dhe kthehen menjëherë në lajm. Së fundmi ajo ka realizuar këtë fotosesion, teksa e shohim Rozën me thika, të gjakosur, në fera, duke mbajtur edhe këtë thikën, dhe ajo ka shkruar: "Mbietuar, unë mund të gaboj, mund të lëndoj, mund të jem me dobët për një sekond, mund të rjedh gjak. Do të ngrihem, do të jem më e kuzimshme, do të jem më e fortë, do të qëndroj më lart. Ajo që nuk më vret më bën më të fortë", ka shkruar Roza në këtë foton e saj, e cila nuk dihet nëse do të jetë për ndonjë projekt që Roza do të sjellë së shpejti apo thjesht një fotosesion për ta shtuar tek fotosesionet e ndryshme që ajo bën her pas here, ku ka dashur të përcjellë tematika, se nuk është thjesht një foto artistike, por siç e lexuam tregon që çdo njeri ka lënë sfida të ndryshme në jetën e tij, por e rëndësishme është që të mbledhim forcën të edhe të çohemi më të fortë nga ajo që ka dashur të na ul. Më pëlqen edhe detaji kurorës, domethënë që e vetë letim kështu cilëson atë si një mbretëresh, por çdo person duhet ta ketë atë lloj vetbesimi dhe jam i bindur që pavarësisht çfarë do lloj gjëje që mund të kenë kaluar në jetë, duhet jeni të fortë dhe ky mesazh i Rozës është mjaft dhe mjaft pozitiv për gjithë ne. Ndërkohë nga ana tjetër do të ndalemi tashmë për të folur për një tjetër artiste dhe një tjetër personazh shumë të përfolur dhe absolutisht të ndjekur të showbizit shqiptar. Ajo është Morena Taraku dhe me sa duket ka vendosur që të rikthehet sërish në muzikë dhe këtë herë do ta bëj me një bashkëpunim me Stresin. Por me anë të videos që ka publikuar në Instagram që ju mund ta shihni në këto momente, mund të shihni një Morena Taraku super seksi, me sparave, me bikini, duke hekurosur parat. Le të themi kështu, jo vajza tipike që ju të gjithë do të mendoni, por padyshim një bad girl i vërtet, ashtu siç do të jetë edhe titulli i bashkëpunimit më të ri me Stresin. Ndërkohë, një tjetër këngë që pritet të vijë së shpejti është bashkëpunimi më i fundit me Fifin. Të paktën kështu ka aluduar, kanë aluduar fansa, duke qenë se kanë parë Fifin me një nga anëtarët e Pintave, siç një ndryshe, Blakey apo jo, Blakey, po.
kam parë së bashku me të në makinë dhe për një herë kam menduar se pse jo, ata do të sjellin një këngë të re që publikohet së shpejti. Kjo edhe për arsye se Fifi ka udhëtuar kohë të fundit shumë shpesh drejt Kosovës dhe madje është parë edhe në studio me Lyrical Sun dhe ndoshta janë duke punuar material të ri muzikor që do të vijë së shpejti për të gjithë adhuruesit e muzikës së tyre. Fifi gjithmonë ka qenë super e vlerësuar nga Pind dhe jo vetëm, dhe nga shumë artistë të tjerë të njohur në industrinë e muzikës shqiptare dhe ne do të ndalemi pikërisht tashmë tek një nga ato këngët që verë na e bëri më të bukur për padyshim dhe më të nxehtë. Bashkëpunimi me Young Zerkën, Pagajle, ju e dëgjoni në Friend Zone. Ajo, jo më bo haram, me ty në së këmë mare. Së këmë mare, e më një pagajle të dhjumë. Që të tekste dhe në fund e misionit? Nuk dojmë, dojmë soj. Ok, ne do të shkëpullemi për pak minuta publicitet dhe do të rikëthejemi për të folur për tapetin e kush të festivalit të filmit në Venecia. Jemi rikthyer sërish në Friendzone në këto minuta të tjera të programit dhe do të ndalemi për të folur tashmë për edicionin e 77 të filmit në Venecia, që mbahet gjeku në Venecia. Në Venecia mbahet. Ajde, ajde. Sta priste më mjë besë. Në fakt ka filluar që nga data 2 shtatorë dhe nata e madhe pritet të jetë mbrëmjen e nesërme, ku pa dyshim do të shpallën dhe fituesit kryesor. Me gjitha të Kate Blanchett, e cila është dhe një nga aktore dhe artistet më të njohura, do të jetë gjithashtu edhe presidentja e juriz dhe është një peshë me të vërtet shumë shumë e madhe për të por në parakalimin. Në parakalimin e tapetit kuq ka shkëlqyer. Është një nga të veshurat më bukur, e shohim me Armani Privé, këtu është faqur për filmin Wife of Spy, shumë elegante me fustanin e zi, i cili tekson format e saj. Më njerë do të kalojmë tek Natalie Emmanuel, e cila ka veshur diçka pak sa sportive le temi për filmin Revenge Room me këtë fundin e mëndafshit edhe një bluzë sportive, po pavarësisht kësaj është cilësuar si nga të veshurat më bukur deri më tani në tapetin e kush. Më pas kalojmë tek Vanessa Kimby, e cila gjithashtu është veshur me Armani. Vanessa Kimby ishte për filmin The World to Come në festivalin e filmit në Venecia, teksa paralojnë tapetin e kush, duke vërtet shumë elegante. Ndërkohë, më njëherë pas Vanessa Kimby, do të kalojmë tek një emër tjetër, tek ai Catherine Waterstone, e cila ishte veshur me të zezë ardhi dhe madje ka zgjedhur shtëpinë e njohur të modës Prada. Edhe kjo një nga veshjet më të bukura në tapetin e kush të festivalit të filmit në Venecia. Është i bërë vetëm nga ripa i fustanit ose po shoh. Sigurisht që ka edhe copë në vendet ku duket pak sa më i zjerdit, se normalisht nuk mund të nxjerrim të gjitha në tapetin e kush. Okay, festivalit të filmit, ndërkohë më pas kemi Frida Asen, një tjetër emër i njohur e cila parakaloi në tapetin e kuq dhe tërhoqi vëmendjen e të gjithë fotografëve që ishin të pranishëm dhe kjo gjë kuptohet edhe nga paraqitja e saj dhe bukuria, sigurisht edhe veshja e cila është cilësuar si më të mirat në tapet. Më pas kalojmë te Emma Corrin për filmin The Crown në festivalin e filmit. Ajo ka zgjedhur shtëpinë e njohur të modës Miu Miu me këtë dekolte në hapur, me disa aksesor si burgesh, po më duket. Me disa aksesor minimalisht, me flokët e lëpira pasë dhe me këtë modelin e flokëve të prerë Bob Style që quhet, që vazhdon të jetë trend edhe përgjatë 2020-2021. E ka pasur emrin ndonjëri Bob që quhet Bob Style? Nuk e di historinë e emrit se si e ka vendosur, por e di që kështu njihet kjo lloj prerje. Më pas kalojmë tek Francesca Howard, e cila gjithashtu ka zgjedhur shtëpinë e njohur Miu Miu për të paraqitur në tapetin e kush, një fustan pak sa më pop edhe për performancë le të themi, por i lezetshëm. I lezetshëm është fjala që gjeti Arniti për të përshkruar këtë fustan. Po ashtu duket i lezetshëm. Është shumë i bukur dhe tërhoqi vëmendjen sigurisht. Më pas kalojmë tek Gia Coppola, e cila ishte besnike e shtëpisë së njohur Gucci, një fustan i gjatë me ngjyra i koleksionit vjeç dimër 2020-2021, që duket shumë i bukur dhe sigurisht tërhoqi vëmendjen e të gjithëve. Si stil barok më duket. Po, është pak kështu boho, flokët një onde e lehtë, make-upi shumë i lehtë gjithashtu, duke qenë se vazhdon të jetë make-upi natyral një nga trendet e kësaj periudhe dhe këtyre viteve, por gjithsesi na do të flasim ditë tjetër pak më gjatë për make-upin. Sidomos me mua një herë që jam ekspert. Me ty patjetër, më pas kalojmë tek Arizona Muse, e cila
ishte veshur me Alberta Ferretti në tapetin e kuq, me këtë gjyrën që shohim që është njëjtë me tapetin, por pavarësisht kësaj, arriti të tërheq vëmendjen. Një nga fustanet më madhështor, duhet të thënë që kemi parë deri më tani, pasi zonjat e tjera që përmendëm më parë, ishte pak më thjeshtë dhe jo aq shumë të kuruara në detaje, ndërsa Arizona zgjodhi diçka që tërhoqi vëmendjen. Më pas kalojmë tek Tilda Swinton, e cila ka zgjedhur një nga shtëpitë e saj të preferuara të modës, pikërisht atë të Coco Chanel, për filmin Human Voice. E veshur me të bardhë nga koka të këmbët, por lëkura e saj dhe aksesori që mban në dorë ishte një kombinim perfekt për të dhënë këtë shkëlqim këtij fustani që ne shohim, sigurisht edhe buzët e kuqe që e bën atë edhe më të kompletuar. Dhe fundit që kemi përzgjedhur nga lista që janë marrë me të gjithë emrat që janë veshur më bukur në tapetin e kuq, është artista italiane Elodie, e cila përzgjodhi Versace. Dhe mund ta kuptojmë edhe nga copa edhe nga shkëlqimi, sa e shikon këtë fustan direkt ajo që të vjen në mendje është Versace apo jo? Nuk të erdhi në mendje Versace ty? Dolce & Gabbana në mendje mua. Megjithatë, për sa i përket festivalit të filmit në Venecia, siç e tham, nesër pritet jetë mbrëmja e madhe, por deri në këtë moment janë ndarë disa çmime dhe janë le të themi këtu nga ato çmimet që jepen personazheve dhe artistëve më të njohur dhe që kanë eksperiencë dhe padyshim një karrierë të gjatë. Tilda Swinton, që neve e përmendëm vetëm pak më parë, i është dhënë çmimi për lifetime achievement. Është padyshim një nga aktoret më të njohura në industrinë e kinematografisë dhe është një çmim që i rri më së miri. Për sa i përket pasionit për filmi, tjetër kategori e këtij festivali, është dhënë Terrence Blanchard për One Night in Miami, edhe ky një nga filmat i cili është komentuar masivisht dhe padyshim ka mbetur në memorinë e gjithë publikut dhe dashamirësve të kinematografisë. Mm-hmm. Dhe çmimi i fundit, që është ai Jagger Le Culto, personazh shumë i njohur francez, është dhënë Abel Ferrares, një nga regjisorëve dhe padyshim aktorëve më të njohur. Të theksojmë pak faktin se sigurisht atë janë mbajtur të gjitha, është marrë gjithë siguria për sa i përket COVID-19, është ruajtur distancimi social, ka patur që gjithkohës infermierë dhe mjekë që mastin temperaturën, nuk është lejuar që të mblidhen shumë njerëz pa apo të ketë grumbullime, kështu që edhe pse u realizua me masa vërtet shumë të rrepta, siguria për sa i përket virusit që vazhdon të jetë ende mes nesh. Ndërkohë, me qënë se folëm pak edhe për Elodie, artistën italiane, ne do të ndalemi pikërisht tek një nga materialet më të mira muzikore që aja ka publikuar së fundmi. Pensare male këtu në Friend Zone. Rikthehemi në Friend Zone dhe tani më është momenti të kujtojmë faqen tonë zyrtare të Instagramit, Friend Zone APC, ku sigurisht ju mund të na ndiqni dhe të na sugjeroni tema të ndryshme që do kishit dëshirë të diskutojmë këtu në studio, por patjetër të kujtojmë dhe hapësirën që Friend Zone ka krijuar për të gjithë artistët e rinj që dëshirojnë të publikojnë materialet e tyre muzikore, ose më saktë i promovojnë ato këtu në programin ton, duke na dërguar në faqen tonë zyrtare Friend Zone APC dhe pse jo të bëhen pjesë e programit për të diskutuar rreth këtyre materialeve muzikore. Po sigurisht mund të na ndiqni edhe për çef, për të parë të rejat më të fundit që ne publikojmë tek faqja e Instagramit. Ose tek faqet tona personale të Instagramit. Edhe kjo do ishte shumë mirë ta bënin. Tek unë një herë keni për të gjetur Perla, një foto në 4 muaj publikoj. Me gjithë atë, do të ndarim tashmë të disa kuriozitete me të vërtet shumë interesante që na kanë tërhequr vëmendjen dhe do të shkojmë në Japoni për të diskutuar dhe për t'ju treguar se atje ekzistojnë. Do të shkojmë në Japoni të diskutojmë? Po. Okay. Bjerë dorën? Jo. Jo, nëse të bregatit a ebja. Covid-i, harruam. Por gjithësi, do të shkojmë një Japoni kështu, në mënyrë virtuale, zëre se kemi një makinë teletransportimi dhe tashmë jemi në Japoni. Në Japoni, me sa duket, ekzistojnë kurset që njerëzit paguajnë para për të qarë dhe ka mësues të cilët këtë teknik e zotrojnë dhe ushtrojnë më së miri. Nuk keni për ta besuar, por me sa duket mësuesit janë tepër krenarë për punën që ato bëjnë. Hidefumi Yoshida është një mësues e lotë dhe ai ushtron profesionin e tij prej 7 vite e gjysmë. Ka thënë se puna e tij është që t'i bëjë njerëz të ndihen të liruar përmes lotëve dhe ka bërë për të qarë rreth 50.000 njerëz gjatë kësaj kohe. Më shumë se Erban Osmani në duat të bëjë të lumtur. Por gjithsesi, ai thotë se përdor filma, librat e fëmijëve dhe letrat për t'i përlotur njerëzit. Filmat që ai përdor përmbajnë tematika të ndryshme si familja, kafshët, atletet ose natyra dhe disa njerëz qajnë vetëm duke parë skena të bukura të natyrës, thot ai. Kjo klasë quhet Rui Katsu, që do të thotë kërkim lotësh dhe është një shërbim që siguron mbështetje dhe një hapësirë të sigurt ku njerëzit mund të qajnë. Objektivi kryesor i Rui Katsu është një
është që të liroj stresin dhe është rëndësishme të nxjerrësh qoftë edhe një lot të vetëm, por sa më shumë të qani, aq më mirë do të ndiheni sipas mësuesit. Lotët përmirësojnë gjithashtu sistemin imunitar. Më përpara ka thënë ai sëmurë i shpesh, por pasi ka nisur këtë punë dhe qan rregullisht një herë në javë, nuk ka marr asnjëherë grip apo sëmundje të caktuar. Ndoshta është dhe i ruajtur nga Covidi. E kam lexuar edhe si fakt psikologjik të në fakt që nëse jeni shumë të stresuar apo keni shumë nerva të mbledhura kur qani, shpërthejnë të gjitha këto energjitë negative dhe automatikisht lironi. Ki parë për shumbull që nëse ke një shoqi që është ndarë nga i dashuri për shumbull dhe vjen të tankoj të i thua, qa, qa, se të bën mirë, sepse lirohesh, apo jo? Po të ishte të drejtë Rona Nishliu në Eurovision, qaj, më vlaj, qaj, tha, sepse të bëka mirë me sa duket dhe japonezët shquen si njërës të zgjuar dhe që kanë sjellur jo vetëm rrisi teknologjike, por në njëherë kultura e tyre, edhe pse pak e çuditshme, është integruar shumë mirë, jo vetëm në Europë, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do shta ku i diet, shumë shpejt mund të shohim dhe këtu në Shqipëri në një kurs që t'ju bënd të qani, por teknikat jam i bindur që nuk do t'jen ato me filma dhe me libra. Po me të farë për shumë mund t'ishte këtu në një teknik që t'na bënd të përqara? Fantazin shfrenojeni vetë. Okej, shumë mirë. Tani do t'kallojmë tek një temë cila në fakt është serioze dhe ka tërhequr vëmendjen e të gjithë medjave ndërkombëtare, po flasim këtu për një nga trashëgimtarët e shtëpisë së njohur të modës Gucci, për pikërisht për Alexandra Zarini, por ajo që sigurisht tërheq vëmendjen e gjithëve është fakti se nëna ka qenë ajo që ka fshehur krimin dhe gjyqja nga ana tjetër e ka shtyrë të mos tregoj për arsye sepse do t'i kushtonte emrin të firmës së njohur e krijuar nga Aldo Gucci. Në fakt mos harojmë, domthon ka qenë një firmë e vogël e nisur në Itali, por më pas Aldo Gucci e shndroi atë në një nga brendet më të njohura ndërkombëtare. Padyshim një histori e dhimbshme, por jam i bindur se kjo çështje nuk do të mbyllet thjesht dhe zakonisht ashtu siç ka treguar koha dhe historia me ngjarje të tilla të ngjashme, gjithçka përfundon në gjykatë dhe normalisht të shumë të mëdha parash ku le të themi kështu miliona e miliona euro ose dollar shkojnë nga njëra palë tek njëra tek tjetra për dëm shpërblim, por nuk mund le të themi kështu të përjashtojmë dhe mundësinë për një arrest me burg për persona të caktuar. Shiko, kemi parë në Hollywood kohët e fundit sidomos skandalet seksuale janë publikuar në masë dhe jo skandale që kanë ndodhur këto kohë që ne po flasim, por vite e vite të tjera më përpara dhe madje janë bërë arrestime siç e përmend edhe ti të producentëve të njohur apo të regjisorëve të njohur që kanë abuzuar me aktore dhe me vajza të ndryshme në Hollywood dhe është një temë që sigurisht urojmë që t'i vendosë drejtësi dhe që na bërë gjithve të mendojmë se është mirë që problemet që kemi në shtëpitë tona ose përse përket këtyre lloj abuzimeve të ndajmë nëse nuk në besojnë familjarët tanë apo prindrit tanë është mirë të ndajmë shoqërinë, pra siç e përmendëm edhe këtu, ëma ishte ajo një nga personat që nuk e mbështeti, dhe është vërtet për të ardhur keq për sa i përket kësaj situate. Ka patur raste pafund edhe në Shqipëri, por e mira do ishte mos i futemi kësaj tani se mërzitemi sigurisht pafund me këto lloj temash. Jam dakord me ty. Çfarë do lloj problemi jam bindur që me kohën do të zgjidhet sepse edhe njerëzit në fund të ditës do fillojnë edhe të kuptojnë pak më mirë. Ndërkohë, të gjithë jemi super përfshirë me shpejtësinë e internetit. Të gjithë duam internetin më të mirë, më të shpejt, fillojmë të përzjedhit kompani të cilat ofrojnë shërbimet më të mira, por me gjitha të shtetet të caktuara kanë normalisht internet më të mirë. Një studim i kompanisë cable.co.uk për internetin me shtrirë të gjërë realizuar në 221 shtete dhe territore tregoi se, le të themi kështu, interneti më i shpejt mund të shkarkohet në Liechtenstein. Pra interneti më i shpejt është në Liechtenstein, ndërsa më i ngadalti është në Sudanin Jugor, ku nevojitet gati një ditë le të themi kështu që të hapni një faqe të caktuar. Shqipëria renditet në vendin 104 në këtë listë. Krahasuar që kemi 221 vende, jemi mirë. Domethënë jemi në mes. Nuk kemi as andaj sipër, nuk kemi as shumë poshtë, por jemi në mes. Dhe për sa i përket vendeve të rajonit të Ballkanit, Kroacia është në vendin 25, Romania në vendin 26, Bullgaria 36, Serbia në vendin 65, Mali në vendin 68 dhe Kosova është në vendin e 73 dhe paharruar këtu edhe Bosnjë-Hercegovinën që është në vendin e 88. Në krye të listës përveç se Liechtensteinit janë edhe disa vende të vogla si Jersey dhe Gibraltari, ndërsa në top 10 e vendeve të para janë gjithashtu Luksemburgu dhe Monako. Kjo tabelë fak globale e shpejtësisë së internetit për vitin 2020 tregon se Europa Perëndimore dominon sepse 8 nga 10 vendet në botë me rrjetin më të gjerë të shtrirjes gjenden në atë pjesë të kontinentit dhe interneti më i ngadalt është në vend
vendet më të varfra në Afrikë dhe mesatarisht prej vetëm 3.80 megabajt në sekond. Këtu një film shkarkohet për më shumë se 4 orë, ndërsa në Sudan Jugor, ashtu siç e tham, nevojitet rreth një ditë. Shiko, se ka edhe raste që ndodh për shumë... Sa i madh është filmi? Është filmi e parë, njërë shumë i gjatë, por e dita, e ke parasysh janë disa ditë ose disa orë, unë kam vërë që ka shumë njerëz, kryesisht e shoh nga Instagram e këtë gjë, që në një orar të caktuar, ka shumë njerëz janë online njëkohësisht. Edhe mendoj se kjo gjë ndikon për sa i përket internetit, ndoshta kam edhe gabim, domethënë se nuk është se i njoh shumë mirë këtë fushë, po e kam vërë, domethënë që vonon edhe një foto të publikohet për shembull në orare të caktuara kur ka fluks njerëzish online. Si teknik interneti që jam, le të themi kështu ose si ja pasionuar pas botës teknologjisë, faktikisht është ka diçka të vërtetë këtu, ka diçka të vërtetë këtu, sepse ata i marrin vesh nga këto dhe thon çfarë po thon, përse përket vajtë. Kisha më shumë për le të themi internetin që ofron kompanitë telefonike, domethënë kanë një rrjet pak më të ngarkuar duke qenë se përdorin edhe valet wireless, prandaj edhe ndoshta është pak më e vështirë, por ajo që njihet tashmë gjërësisht si fibra optike jep një shpejtësi më të mirë dhe më konstante të internetit, por siç e kemi diskutuar edhe disa javë më parë këtu në Friend Zone, risia që do të sjellë teknologjia 5G do të jetë ajo inovatoria dhe që pritet të sjellë me të vërtetë një shpërthim dhe një përdorim akoma edhe më të gjerë të internetit në të gjithë botën. Duke qenë se jemi tek zhvillimet teknologjike, vetëm ditën e djeshme në fakt, Microsoft dha detajet më të reja për sa i përket Xbox-it të tyre më të ri. Në fakt, të gjithë presin Xbox Series X, që tjetë ajo, le të themi kështu, platforma më e mirë dhe më e fuqishme për gjithë të apasionuarit pas videolojrave, por, me sa duket, kompania ka vendosur që cili dhe një version që do tjetë pak më i lirë, më pak i kushtueshëm, që është Series S, dhe do të vinë në një çmim me të vërtet shumë të përballueshëm për gjithë, $300, por nga ana tjetër mos harrojmë që ky vit do të jetë ai viti ku të gjithë do të përditësohen për sa i përket le të themi këtu moduleve, platformave të tyre të videolojrave, sepse edhe PlayStation-i pritet të nxjerrë në treg PlayStation 5-ën, që do të vinë në dy versione. Për herë të parë PlayStation-i do të ketë një version të digitalizuar, pra për përdorimin e disqeve që ne i njohim gjërësisht. Xbox-i në fakt të gjë e ka bërë prej tashmë disa vitesh, teksa edhe platformat që ata kanë publikuar kanë qenë si digitale për ata të cilët duan të luajnë vetëm online dhe lojrat mund të shkarkojnë vetëm online, ose edhe për ata persona të cilët janë më shumë të interesuar që lojrat e tyre të kenë edhe fizike me anë të një CD-e. Pritet të ketë shumë lojra të reja të cilat do dalin dhe padyshim grafikat pritet të jenë të jashtëzakonshme, teksa do të jetë edhe përdorimi i teknologjisë 8K që normalisht përdoruesit. 8K. Tek lojrat. Tek lojrat dhe normalisht përdoruesit dhe ai që do të luajë video lojra. Në këtë rast, do të kemi mundësi që të shohim rezolucione me të vërtet fantastike dhe të papara ndonjëherë. A e konsideron veten të varur ditë nga këto lojrat apo nuk mendon dhe kontrollon veten? Se për shembull kam dëgjuar shumë njerëz që hyn në dhomë në mëngjes dhe dalin mëngjesin tjetër nga këto video lojra, duke qenë se fiksohen dhe duan të kalojnë nivelin tjetër dhe më pas tjetrin tjetër e kështu me radhë. Shiko, kjo është më së vërtet. Për ata persona të cilët janë gamers të vërtet, të gjithë e kuptojnë se nuk ka rëndësi se në çfarë momenti të ditës je, por menjëherë sapo kthehesh nga puna dhe shkon në atë stacionin tënd, ulesh në mbrëmje, mund të jetë ora 10-11 e darkës dhe e sheh veten kur kthen kokën nga dritarja, ka zbardhur një ditë e re. Ka pa kuptuar, domethënë, bën pjesë e kjo listë edhe ti. Po është relaksuese? Deri diku, shiko, është të jep satisfaksion, pra të jep shumë energji jo se të merë, po të jep ndjesi shumë të mirë, do më thënë, sepse fillon, do më thënë, ke atë sensin e konkurencës. Ne që si jemi gamers, nuk arim të kuptojmë të ndjesin që të jep ardit, por kështu pa pritur dhe pa kuptuar, Friendzone i ka ardhur fundi edhe për ditën e sotme, faleminderit që keni qëndruar me ne për gjatë ditës sotme, për sigurisht edhe për gjatë javës që lan pas, ne do takohemi pa tjetër të hënë në orën 14, ndërkohë jurojmë të kaloni sa më bukur fundjavën. Ne do të ndjekim ti do të ikësh luar, tani do të ndjekim një këngë shumë të bukur që na ka pëlqyer të gjithëve, LP Lost in You. Mirupafshim.